Plazhi në dimër është I pazakontë, por vlonjatët sfidojnë temperaturat dhe çajin ndetin me notë. Edhe pse jemi në ditët e para të janarit dhe termometri shënon rreth 5 gradë Celsius, qytetarët Vlonjat kanë zgjedhur bregdetin e këtij qyteti për të kaluar këtë ditë pushimi me familjen e tyre. Edhe pse jemi në ditët e para të janarit dhe temperatura shkon diku në 5 gradë Celsius, qytetarët Vlonjat kanë zgjedhur sërish bregun e detit për të kaluar pushimet. Disa prej tyre kanë marrë dhe guximin që të lahen e të notojnë në detin e qytetit të Vlorës. Ajo që bie më shumë në sy janë personat të cilët kanë marrë guximin e janë futur në det, ata kanë mposhtur të ftohtin e vazhdojnë notin si të ishte një ditë vere. Gjatë këtyre 3 ditëve të vitit 2020 kanë qenë disa persona të cilët e kanë zhvilluar më tej pasionin për notin, pa u ndikuar as pak nga temperaturat e ulta. Njësoj situata edhe këtë të premte, teksa një person vazhdonte I qetë të notonte në detin e Vlorës. Edhe pse sezoni fund vitit lidhet me dritat, borën, zjarin, ka dhe nga ata që sfidojnë temperaturat e ulta dhe eksperimentojnë.